Sa është parkimi? Lindar, rrofsh. Tu dhe lek teja? Po. Doni parkim privat, ja parkimi privat. Miq, jemi në pikun e verës dhe kjo vapa, to temperaturat, po e bën të pamundur që njerëzit të jetojnë në kushte normale të jetës së përditshme të tyre dhe disa prej tyre kanë gjetur zgjidhje më së miri për t'u freskuar në plazhet e Shqipërisë së bukur, në plazhet që po dynden të huaj duke ardhur në Shqipëri për të vizituar këto plazhe dhe të shkojnë edhe ata të bëjnë shurën në bregdetin shqiptar. Pse jo? Ashtu bëra edhe unë, jo si shkova për të bërë shurën, por shkova që të pushoj edhe unë të freskohem edhe unë në brigjet e bregdetit shqiptar të Adriatikut, në zonën e shkëmbit të Kavajës. Duke ditur se ndërtimet janë të panumërta, dhe pa kritere, pa parkime, pas një lloj rregulli dhe ndryshe nga videoja e parë që nuk gjeta dot vend dhe u ktheva prapë në shtëpi dhe nuk shkova në plazh, të herë vendosa që makinën ta çoj në një parkim privat, të paguaj lekët dhe shkoj ta bëj plazhin me mendjen e fjetur për makinën, mos e mbaj mendjen mrapa, them se çfarë ka ndodhur, çfarë të ndodhi me makinën. Ashtu bëra, shkova në një parkim privat dhe shiheni se çfarë më ndodhi, do thoni ju. Dhe kur rikthehem pas plazhit, pas disa orësh, rikthehem me makinën e gërvishur. Ishte gërvishur makina, është gërvishur. Dhe aty ishin dy persona që merreshin me këtë ambientin, pra që kishin të, që ishin punonjës të këti parkingu privat, i kërkova që të hapnin kamerat, por nuk pranuan. Më thoshin që... Po përdimi e kamerat, sa ka beta kanë kaluar shumë të dyre dhe... Kuj sa disi, kuj se ka kapu? Si bodhe, po, si zgjidhe jo për mëndë. Si zgjidhe që mua, betë, nështë kemi ban foto të kërë jarë. Po që? Nështë kemi ban e foto të kërë jarë, dhe që është karabinër kje pas maginti, si të da zgjidhe që? Kësha tjetër nësi, për ishmesh me shku me goshtet me shkaravit makinë tjetër. Ska tem që ke bo tjetër, unë e kam këtu, e është grëvish makina, vrat, ti këtë e... Nga e dim, ne që ato grëvish makina, ti e ke pro të grëvish. Nga e diti që së më është grëvish të bra. Po kjo të lim, kuj dhe e lek fajnë. Po kjo është probleme, va, gjova. Si ka marrë? Po va, më është prish makina, më si ka marrë më nga marrë më nga së në të. E poshtë ka prekish. Si? Është gërvish më vla me dore. Oh, keme që mërë bëllë. Ta i kishim një natë. Në s'kina vela majtë, to tofën e këta mojme që të mërë më ato. Pëse që ka makina tjera? Si, me qënë kanë gërvish tjera. E të gjithën të tanën. Ku t'i gjonë vla ka gërvish aty? Oh, jo, më shokë. Po s'ka lëviz makinë të njës kalamaj, asë njërë kësitë dhe përkamë. Në mund kje kalamajt atje? Po si vinë shkojnë janë të gjisa më po, se dhe vishim me gorë dorë dhe me shkaravit. Unë po them ishe makina për mu. Por mu ka qene pasë. Në mënyrë kategorike, ta ka gërvisht e palati ku rrinë, në Tirana, ku ke shpindi, tu nuk ka shanse me ta gërvisht. Por ma fakto me bu që së gërvisht tu? Po si ta faktojon kur ma fakto ti që se ke pronshtu? A ma fakto në do të që se ke pronshtu? Ma fakto ti më pasi që ke pronshtu? Si më ti filmoj usaj? Po në ke filmoj ti? I se më, do filmoj, i se më, do filmoj makinë sa i që dalë nga shpija, e kam drejkullë? E kam nga bimuna? Ash po më pas makinë, por tas makinë? Jo, ma jo, unë kam shumë drejt, jo, unë kem. Unë kam shumë drejt se, jo, jo, ash parkim privat kë? A ke traun e dje, që ke traun? Po. A paguj unë që e erda këtu? Po pra. Apo jo? Por çfarë paguaj makinën? Po nga ta di unë se ti se ke pas karavitin. Po vëlla, po Margu, ma fakto ti mua pra. Po dhe unë si është kjo, më nga ta di unë që ti ke pas gërvish ti. Jemi të barabart. Si jemi barabart, apo ai ke? Jemi barabart. E ke privatë kur të has makina, ty ti ja bëvuri. Po jo pse kaloj kalamonin hes. Harroje se të kalon kalamon për të vish makinën. Për zotën sigurisht sigurisht. Kam kamë që ti. Kam pra hapë kamën. Has kush makinën sot. Hapë kamën apo? Hapë kamën. Hapë kamën. Me e ti te ne jetë me çfarë vit makinë, na jemi kalamaj unë diku. Po pse do të rriun tri me ty tani bëj të diskutojmë. Po 10 ditë makina. Po 300 lekë me rregullum valla. Po e ka se di unë. Ka makinë vetë. Po mi më çon sikka po për ke makinë vetë. Si ta bëjmë valla, më thuaj ti mua. Tu nuk ka bash kush karabina. Po më fakto që s'e ka bëu këtu. Po si do ta faktoj kur ti jeni gjeni me ma faktu mund që ke se ke si makinë. Ti ka un kam si makinën këtu po them. Ma faktoj ti mund që s'është bëu këtu. Po vetë thotë s'është bëu. Ti ke për e ke për detyrë me faktu mua atë që s'është bëu. Ke gabim për se mos kam si s'kam si me ta pranu kur ti ke thënë mos e i shikon shkaravinat e makinës bën foto bën. Ku kush vin ti këtu tregon që ka ç'është garavinë shka makina. Kopsh smish ashtu.
Se është kopë shmish me thënë se jenë selka në më. Bravo, po. Po është jenë tanë në të zedit ditës, ka është e mundur, po i në tjerë. Nuk është me fjale, më bla. E, duhet me faktu. Jo, pa shi faktoj, faktoj e të gjejmë njërën t'i qëllë. Ta faktoj unë? Po, asë kush nuk është. Po, nuk ka sens logik. Unë si e makinën parkim privat. Asë kush nuk hynë. Unë si e makinën parkim privat. Ti më thumë mu, o shifë ti boj video makinës, kur... E ti që kanë bërë këtu një dite? Që kanë bërë? Tu, ka qenë parku një autobus i kush, me targa bulgare, kartë jetë i më këshyja, i ka këshyja gjamin, e pasyrën, e bërë një cop, erë di situacioni e të lojë gjamin. Qa, do të pakujnë mundorë, që më zhe? Po të rgojë. Po më falë për... E dhe sigur të këtë fërgu kush, makinën, atëherë jem dituruar, për jështë ta shkaravina mund bërë ishte në një vend tjetër dhe mund Kalo ti do. Ky kalon me hekë. Ti ke vjetër njëherë. Si shef kush kalon me hekë? Do me vjetër. Si për si në vjetër. Ja shikoj po çfarë ke jeu unë. Ti e bërgim privat, ti më fakton mua atë. Nëse për ne nuk kim gjë fare pra. Rrini kot tu bra. Jo, jo, rrini kot. Rrini kot më bra. Unë gërvish makina mua dy të paguaj, domethënë është rrini kot. Hajt, gjithë mirë. Faleminderit. Nuk na gjej. Hajde ti vëm tim tani, hajde vëm tim. Ora hajde ti vëm tim. Ti po bën vëm tim. Ti po thuaj ke, ke të vjetër, ke kështu më duket 100%, po bota ekspertizën. Tani çse ishte. Po bra, në rregull. Ma thon ti vetë se do të thosh leu ose ti vetë tjetër. Ja që do të ishte dorë, jo makinë, se te makina mund të parkoj në sinigje. Po. Rrugë dorë për veti. Gërvisë dorë nuk ngjem sepse kam edhe një punë tjetër. Ky, ti që kanë mund diell tu se edhe edhe që na qash ka rapid makina pa. Te makinë për makinë me makinë tani nuk thua gjë. Son rri të gjë për tjetër sepse kam të bjor tjetër, kam traunë, kam. Ti ti ma traunë po çfarë themun ti të fol më shumë zgjë. Ju po të pa, se na dy bashkimi, po me një vend paguajmë. Problemi është që unë vazhdoj ta kem akoma makinën e gërvishur dhe këto justifikimet e tyre ishin të panumërta dhe nga më qesharaket dhe njerëz që nuk arrinin të merrnin mundimin apo guximin që të kuptonin në çfarë situate ndodheshe ti. Pra që ti ishe gërvishur makina dhe i komentonte fare thjesht një dëm 300.000 lekësh të vjetra, se mos e exagerojmë. Dhe është një video që kam përshtypjen që gjithë ose shumë prej ush gjejnë veten te kjo. Minimum mund t'i ketë ndodhur një herë në jetën tuaj, jo në plazh por diku tjetër. Doni parkim privat, ja parkimi privat. Është e vjetër thotë e gërvishme. Është e vjetër e gërvishme e gërvishme. Ja ku jetojmë pra, kjo është xhungla e Shqipërisë, ëh, vendi kaq i bukur i bekuar nga Zoti, por fatkeqësisht nga njerëzit. Vazhdoni ankohuni për shazllonin 200 euro, shazllonin për çadrën 500 euro, 1000 euro dhe ato hunj që hani kudo që shkoni. Por ky është realiteti shqiptar, ky është vendi jon. Duke mos më mjaftuar këto, janë dhe krakalecat që po bëjnë namin. Por jam shumë i sigurt që pres edhe këtë komentin nga ju miq, nga ju që do thoni që ore, pse s'morë policinë telefon, pse se denoncove? Të vinin ato, ti thonin që të hapin kamerat, apo diun ta merrte në dorë shteti, ha, pse këto gjëra ndodhin për shkak se nuk ka shtet, ha. Po ç policinë zeza thon ju kur policia ju deshet shkonte në një vend prej 4 kilometrash për 4 orë. Pra e kam fjalën për rastin e Fushkrujës ku ndodhi ai që mora e valja e kuksit dhe tropojës me hunj, kur shkoj policia për 4 orë, për 4 kilometra rrugë, pra ku ishte rajoni policis me vendgjarjen, ku ndodhi ai sherri madh i bujshëm, do vi policia për një gërvishje makine, ah, me det, me det. Qatë bëjmë, qeshëm nga halë, se s'jajmë dot. Aventurat e një plazhisti të pafat. Muzika.